DC propozon Fifin për martesë. Në mbrëmjen e kaluar, në Dancing with the Stars, Fifi ka kënduar një këngë krishtindesh, ku menjëherë pas përfundimit, Adisi është bashkuar në skenë. Ai është ulur në gjunjë dhe i ka nxjerrur nazën. Je shumë e bukur, a do të martohesh me mua, ka thënë Adisi, ndërkohë që Fifi ka qenë te emocionuar dhe të gjithë konkurrentët u mblodhën për ta uruar. Por ditën e sotme, Fifi zgjohet me një lajm të trisht, sepse asaj i ndodhte papritura. Artista ka njoftuar në Instagram një lajm as pak të këndshëm, ku ka kërkuar ndihmën në ndjenjësve të saj për të gjetur qenushin e saj që i ka humbur. Të dashur miq të Instagramit, më duhet ndihma juaj sot rreth orës 8 tek Medreseja Farmacia 10, gjatë kohës ku kanë qenë në spektakël, qenusha ime ka dalur nga shtëpia dhe ka humbur. Goca ime ka emrin Beba dhe raca është malteze. Ju lutem kushdo që mund ta keni parë diku në rrugë ose nëse e keni gjetur, më lajmëroni. Njofton, mirë te Fifi.